Petër për verë, për plash. Vladim Gjipës. A, di që shme delë? Spirri Honës. Gjipa Spirri Honës. Qu, Spirri Honës, qu për herë si Gjipa? Kom e mështu, në alo kamera të lutë, adi për, po së thonë të frisë, që e qërë e kom e adi për, së e pashti. Kadale, kadale, fella. Kadale, dëshë qatë setër, kadale, edhe vazhdojmë emisionin për bëqë. Asë për të bëveshtja? Jo, ba, të fatë. Gjipa, që më bëhe? Jo, ba, për të dëpër, për të vëndeshë, se kom mikrofoni këtu. Që në për të dëpër, që të. Urna? Sonte. Bebe, bebe.